E me dasht, do në me thonë edhe me ditë, kështu që gëzuar ditën tuaj mësues dashur. Me lotë, emocione dhe buqeta me lule, mësues nga i gjithë vendi morën mesazhe të veçanta nga nxënësit e tyre sot nga foltorja e Kuvendit. Gëzuar ditën tuaj, mësues të dashur, ju që përhap një reze drite e diturie, e reze drite dashurie. Mësuesit, mbjedhin fare në dijes që nuk vdes kur. Fjala mësues është sinonimi dijes, inspirimit dhe mbështetjes që nuk shuhet kur. Urimin e saj, ministrja Evis Kushi zgjodhi ta bëjë duke lexuar kartolinat dedikuar mësuesve. Arja nga Lezhë, në klasën e parë, ajo shkruan: mësueset të dua shumë, si mamin tim. Unë vi me gëzim në klasë çdo ditë dhe kam shumë dëshirë të të dëgjoj kur na mëson gjëra të reja. Gëzuar 7 Marsin. Si pjesë e sistemit arsimor, lulet nuk munguan as për vetë ministren. Të nderuar mësuese, gëzuar 7 Marsin. Unë sot këtu kam ardhur për mësuesen time dhe jo për ministren. Kam ardhur për mësuese Evisin. Kur Lindita Nikolla solli momente nostalgjie nga studimet, mësuesja e saj e dëgjonte duke qarë. Nuk harroj as një qast, por ju betohem as një qast që ju nuk më latë kur vetën. Edhe njëherë, me zemër zyrdjana, faleminderit. Gëzuar! Faleminderit shumë, dhe më vjen mirë që edhe një mësuese matematike që më kërkam motivim për nxënësin. Në këtë ditë, kryeparlamentarja Nikolla solli përsëri në vëmendje luftën në Ukrainë, duke kërkuar solidaritet. Të shprehim solidaritetin me nxënësit dhe mësuesit e Ukrainës, të cilët detyrohen ndërpresin shkollën dhe jetën normale për t'u shpëtuar goditjeve të raketave dhe tankeve ruse. Fëmijët e Ukrainës dëshirojnë e meritojnë të rriten në paqe dhe jo mes tmerrit tragjedisë luftës.